Në Ballkan një, dhe jena grumullu në Greqi, kam kene grumullu me, kena ba stërvitje me zët një fetin e tanë. Nuk shkume se s'kishim viza. Në 60-ën jam grumullu për Balkaniadën në Glush të Romanisë. Atje na bani zët një feti, tana stërvitjet e në, ku erdhi puna me na caktu, caktu në trenera tjerë, e zët një fetin ja. Si ishim ullat në shkallë, më shku në lot, se mendosha se pa marrë babën me vedi, për mu ishte primi. Edhe unë nuk e dishe në atë kohë historinë politike ti. Edhe caktun tjerët, një zefhila e diçka, unë nisa në Bukuresht, kena vazhdu atje, zumë në të katërt, në gjashtë shtetet e Ballkanit, kur u ktheva, na falen atje, disa dhurata të vogla, bylyzyk, nërta qerap në ilën, që në atë kohë s'ekzistoshin, këto ishin pa më këtë. Edhe unë vinë në shtëpi edhe i marri palë qerap të shti edhe m'ja dhonë zët një fetit. Po më vite turp e kështi edhe me fletë edhe afrohem. Ishim i të në stadium. Edhe, ha, edhe më përqafon, edhe ja dha shtinës. Tha, po kjo, i tham zët një fet, s'kam gjë tjetër. I hapi qerap në ilën. Ishte një turp, për ashtu par ajo gëzu aq shumë. Ajo ishte dhurat e dalun nga shpirti jem.